qeveri e cila i të pranë bugjeti suficit në fund të vitit, ajo qeveri nuk e di që ka meriton, sepse ka ndodhë që për 4 vjetë me radhë kemi pas suficit bugjetit, kur kemi projekte të cilat vetëm për të vazhdoëshin. Ju keni premtuar që paga minimale dhe tjetë 500 euro, ajo mesatare 1000 euro, a mund të arrijet kjo pagë në Kosovë me qeverisin e juaj? Ne kemi konsultuar më spari ekspertët, se zgudzojmë dhe bëjmë veç deklaratat të cilat nesër mund në akë miren. Po ne i kemi konsideru, ma djene kem kemi shku edhe më shumë, po ekspertat në kanë thonë këtu në mos shkonim ato tje, sepse mundën e demantohen i nesër e më mirë është thoni, ta marim shumë dhe 500, 1.000, e të tje... 6.6 euro është paga mesatare në vitin 2023 në Kosovë, në tërsi të të Ejp gjithë ka flosëm prorëve. për pagën mesatare 1.000 euro. Po mund të të dëpishohet? Ministri e Kuran Murati po e qua në hajgaret pashije, ka një do, e qëto... Ministri e Kuran Murati, si kur të kishë di ta, ta përdojrë bugjetin si duhet, ne do të kishim rrugët më të mira, do të kishim infrastrukturë më të mirë, do të kishim ato... Që shë 1.000 euro pagën me dhe 500 k... minimalja? Shikoni, e, nëse bugjeti, dhe ti i ki vijat bugjetore të cilat përmes kodeve shkojnë, E she, qka ka nevoj në infrastrukturë, qka ka nevoj në paga, qka ka nevoj në shërbime, qka ka nevoj në të gjitha segmentet, atëherë të jetë dinë edhe roga sa so mund të rritë. A t'jene shifër për koeficientin? Ne jemi bazuar. E në koeficientit. Ne edhe për ngritin e koeficientit, jemi deklaruar edhe më herët, sepse kemi konsideruar që duke er, rritë koeficientit, koeficientit krahas volumit e pagës, ti mundësh me e që pas gjenjen stabile, edhe unë jam i bidun që kjo mund të arrijet me një racionalitet i cili mund të egzistoj sepse e, nëse konsiderojnë veç ka ka tepru pru me pas buën rritjet pagave, sot e kishin më rritë këtë shifër që ne po e përmendim. Por sot do tjetë koeficiente? E, nuk e di sakë, se mund të flasë për koeficientin tashme që jemi në elaborim, Por e di që kjo mund të arrijet për mes një e, e, për logaritje të cilin e kanë bëjë A po premtoni për fillim të mandatit, a për fund të mandatit? Se kjo është qështje edhe tek këtë partit e tjera, kur e bëjën këto premtimi. Jo, në jo, qysh në fillim të mandatit, ne mendojmë që do të him në këtë rjedhë, në mënyrë që të arrim pagën të cilën e kemi përgjë. Dhe Jusufi, diçka për fund, është një farë dileme të jemi të AK-ja për qëka garoni në pozitat shtetërore. në nishi, në lisën zgjëdhore, nëse mund ta konfirmoni a du tjetë Ramush Haradinaj, a është kandidati juaj për kreministër apo për president, për shka këtë përvojës së zgjedeve të kaluara, ku publikisht Haradinaj e synon të postin e presidentit. Qysh do tjenë ndoshta këto pozitat ndara edhe me partnerët e tjerë të koalicionit dhe partnerin në qeverisje potenciale pas në në shkurtit? Nëse flasim për sistemin që egziston sot në Kosovë, synimi është gjithmonë që të mirët qeverisja e vendit, do më tonë përgjithsia kryesore, krye ministri, dhe të ndonë ministri, sepse do të ketë koalicione normalisht përshka këtë raportit të votave që do të mund të dalin nga zxedjet, dhe një konsiderojmë që do të jetë një koalicion i cili mund të jetë funksional me partnerët të cilët mund të ketë besim se mund të arrijën qëllimet programore tonë. A mund të ketë koalicion ose besim me levizjen vëtë